ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تداشوا بالليزر عمر بن الخطاب رضي الله عنه tregon se ka dëgjuar Muhammedin alayhi salatu wassalam duke thënë innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Punët janë sipas nijeteve. Punët vlerësohen sipas nijeteve dhe njeriu do të arrijë me punën atë që ka patur për qëllim. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Kush e bën hijretin për tek Allahu dhe i dërguari i tij, hijreti do t'i quhet për tek Allahu dhe i dërguari i tij, dhe ka për të marrë shpërblimin e madh dhe të mirë të hijretit. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. E kush e bën hijretin për të arritur diçka prej kësaj dynjaje ose për të martuar me një grua, hijreti do t'i quhet për atë që e ka bërë. Dhe nuk do të ketë shpërblim për hijretin e tij tek Allahu i lartësuar. Këtë hadith e shënojnë Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Në herën e kaluar ne folëm për biografinë zëvendësit të dytë Muhammedit alayhi salatu wassalam, prisë besimtarve Ebu Hafs Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Folëm gjithashtu dhe për biografinë e Imam Muhammed ibn Ismail al-Bukharit dhe Muslim ibn al-Hajjaj an-Naisaburit, mëshira Allahu të lartësuar qoftë mbi ta. Në këtë mësim, me ndihmën e Allahut të lartësuar, do të bëjmë shpjegimin e këtij hadithi madhështor. Ne kemi thënë që ky hadith është një prej bazave të dijes. Disa dietarë kanë thënë se është 1/3 e dijes, disa tjerë thonë se është gjysma e dijes. Në fakt të gjitha punët varen nga niyeti. Punët vlerësohen sipas niyetit të njeriu, dhe njeriu do të arrijë me punën e tij atë që ka patur për qëllim. Kështu që të gjitha ibadetet vërtiten rreth niyetit, të gjitha kanë të bëjnë me niyetin. Por njësër çështjesh në kapitull të ndryshëm të fikut islam kanë të bëjnë me niyetin. Vlerësohen punët sipas niyetit. Prandaj ky hadith ka të bëjnë me shumë kapituj të fesë islame. Është një prej bazave të fesë. Kush është shkaku? A ka ndonjë shkak që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë këtë hadith apo jo? Faktikisht dietarët kanë përmendur një shkak, por ai nuk ka lidhje me këtë hadith. Dhe ne do ta përmendim shkakun, edhe do të bëjmë sqarimin për të inshallah taala. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu thot: "Men hajara li shay'in men hajara yabtaghi shay'an kana lahu dhalik." Kush bën hijret duke patur për qëllim diçka, ai do të arrijë atë që ka patur për qëllim. Qala hajara rajulun يريد الزواج بامرأة يقال لها أم قيس فلما هاجر وتزوجها
qile lahu muhajir Ummil Qais. Thot një burr bërë hijret për të martuar me një grua e cila quhej Ummu Qais. Bëri hijret, arriti të martohej me këtë grua dhe për këtë arsye ja vun emrin muhajiri i Ummu Qaisit. Muhajiri për të martuar me Ummu Qaisin. Sipas një varianti tjetër të kësaj thënie të Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu thot: "Kana fina rajulun خطب امرأة فأبت أن تزوجه حتى يهاجر فهاجر فتزوجها فقيل له مهاجر أم القيس." Thot ishte mes nesh një njeri i cili kërkoi dorën e një gruaje për martesë, por ajo nuk pranoi që të martohej me të pa bërë hijret. I tha me kusht që të bësh hijret. Kështu bëri hijret dhe u martua me të. Hijretën e bëri për të martuar me këtë grua. Prandaj thot ne tham për të muhajir Ummil Qais. Ky është muhajir Ummul Qaisit. Senedi i këtij transmetimi është i saktë. Por ama në këtë transmetim nuk përmendet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë këtë hadith për shkak të këtij njeriu, sepse pejgamberi ka folur për nijetin dhe pastaj ka përmendur si shembull çështjen e hijretit, siç do të sqarojmë edhe pak më pas inshallah taala. Atëherë ky hadith, kjo thënie e Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu nuk është shkak i kësaj thënie të hadith Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi nuk përmendet diçka e tillë nuk përmendet diçka e tillë në hadithin e Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu. Allahu alem se si është puna, por nuk sqarohet se ky është shkaku i thënies së kësaj ky është shkaku që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë këtë hadith. Përse dietarët tregojnë interes për njohjen e shkaqeve të shpalljes së ajeteve të Kuranit ose të haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Arsyeja, sikur se ka thënë Ibn Daqiq al-Eid, është se njohja e shkakut të shpalljes së një ajeti të Kuranit e ndihmon komentuesin e Kuranit që të kuptojë kuptimin e Kuranit dhe që të nxjerrë rregullat nga ajeti i Kuranit. Të njëjtën gjë ka thënë Ibn Taymija rahimahullahu taala, ka thënë njohja e shkakut të zbritjes ndihmon për njohjen e kuptimit të ajetit të zbritur, për njohjen e rregullit për cilin flet ajeti i Kuranit. E njëjta gjë vlen dhe për hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Njohja e shkaqeve të haditheve të Muhamedit alayhi salatu wassalam e ndihmon faqihun, dietarin që nxjerr rregullat nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, që ta kuptojë mirë hadithin, ta vendosë hadithin në vendin e duhur, t'i jap hadithit kuptimin që ka pas për qëllim i dërguar Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe të nxjerr rregullat nga hadithi ashtu sikurse i ka patur për qëllim Allahu dhe i dërguari i tij. Pra kjo është një çështje me rëndësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë innamal a'malu binniyat. Punët vlerësohen sipas nijetit. Tek punët përfshihen edhe thëniet. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka përmendur termin punë duke patur për qëllim vetëm veprat, por e ka përmendur si një term që përfshin thënjet, veprat, madje dhe lënjet, siç do ta sqarojmë. Atëherë dhe shprehjet e gojës përfshihen në këtë hadith. Shprehjet e gojës vlerësohen sipas niyetit. Nëse njeriu i bën për Allahun, merr shpërblim nga Zoti. E nëse nuk i bën për Allahun subhanahu wa taala, nuk merr shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtë fakt thekson një thënie e Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, i cili në shpjegimin e ajetit të Kuranit قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Ai do thot, kur t'i vi vdekja, qafia do thot, Zoti im, më ktheni prap, se mbase do të bëj punë të mira në ato që i kam lënë pas dore.
Do të bëj punë të mira, ka thënë Abdullah ibn Abbas, do më thënë do të them la ilaha illallah. La ilaha illallah është një shprehje, është një fjalë. Këtë fjalë Abdullah ibn Abbas e ka quajtur punë. Kështu që dhe shprehjet e gojës varen nga njeti, vlerësohen sipas njetit. Vlefshmëria e tyre, pa vlefshmëria e tyre, pranimi i tyre tek Allahu ose mos pranimi i tyre varet nga njeti. Por këtu përfshihen dhe lënjet. Nëse një njeri e le një të keqe për hir të Allahut, merr shpërblim. E nëse nuk e le me këtë niyet, nuk merr shpërblim. Madje nëse e le të keqen nga frika për njerëzve, jo për hir të Allahut, merr dënim. Prandaj themi se kush e le një punë të keqe për hir të Allahut, merr shpërblim tek Allahu i lartësuar. Kush e le një detyrë fetare, pa arsye, qortohet, bëhet gjunaqar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith, ky është hadith qudsi, kur robi do që të bëjë një punë të keqe, Allahu i lartësuar, domethënë përmendet në hadith, u thot me lajkeve mos u nxitoni, ta shkruani. Nëse e le atë për hir të Allahut, atij do t'i shnohet një e mirë. Nëse njeriu e le të keqen për hir të Zotit, Allahu i lartësuar ja shnon një të mirë. Dhe kjo është mirësi atëherë. Që do të thotë se kur njeriu dëshiron për të bërë një punë të keqe, madje edhe niset për ta bërë të keqe, dhe pastaj e le për hir të Allahut, nga frika prej Zotit, Allahu i lartësuar do t'i jap një të mirë. Kështu që dhe për lënien njeriu shpërblehet, por për lënien shpërblehet sipas niyetit. Nëse e ka lënë për hir të Allahut, do t'i quhet një e mirë, do të marrë shpërblim për të tek Allahu i lartësuar. Po nëse nuk e ka lënë për Allahun, nuk i quhet e mirë. Nëse njeriu e lë të keqen nga frika për njerëzve, ose për syefaqet njerëzve, do t'i quhet gjuna, edhe pse nuk e ka bërë të keqen. Dikush për shembull niset për të vjedh. Ka frikë se e zon njerëzit dhe nuk vjedh. Ti njeri quhet gjuna sikur ka vjedhur, sepse ai nuk e ka lënë gjuna nga frika prej Zotit, por e ka lënë nga frika prej robit. Mirpo tek lënjet bëjnë përjashtim ca gjëra për të cilat nuk është kusht njeti. Siç është për shembull pastrimi i trupit nga ndërsit, apo kthimi i amaneteve. Për këto gjëra nuk është kusht njeti. Këto punë quhen të vlefshme edhe nëse njeriu nuk e bën jetë. Por ama në mënyrë që të marrë shpërblim për to tek Allahu i lartësuar, duhet ta bëjnë jetë. Pastrimin nga nevoja e vogël, nga nevoja e madhe, pastrimin e teshave, pastrimin e vendit e kështu me radhë, nëse e bën me jetë për Allahun subhanahu wa taala, do të marrë shpërblim tek Zoti subhanahu wa taala. Nëse nuk e bën me një të tillë, atëherë nuk merr shpërblim. Edhe për kthimin e amaneteve, shlyrjen e amaneteve, shlyrjen e detyrimeve, nëse njeriu e bën diçka të tillë për Allahun subhanahu wa taala, do të marrë shpërblim, në të kundërt do t'i quhet se ka shly detyrimin, por ama nuk mund t'i quhet si një punë për cilën merr shpërblim tek Zoti subhanahu wa taala. Dietarët e ummetit kanë thënë se thënia innamal a'malu binniyat, punët janë të gjitha sipas niyeteve, përfshin të gjitha punët. Prandaj Imam Ahmed ibn Hanbal rahimahullahu taala ka thënë, më pëlqen që për çdo punë, qoftë namaz, agjërim, sadaka, për gjitha llojet e punëve të mira, njeriu të bëjë niyet, pra që niyeti tu parapri këtyre punëve. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el a'malu binniyat, punët vlerësohen sipas niyeteve. Prandaj ka thënë Imam Ahmedi, për çdo punë më pëlqen që njeriu të bëjë niyetin para se ta kryej punën. El Fadl thot pyet Ahmedin, si bëhet niyeti? Tha yu'aliju nafsa, që njeriu të përpiqet me veten e tij. Idha arada 'amalan la yuridu bihi an-nas. Kur të bëj një punë, mos e bëj për njerëzit. Imam Ahmedi këtu ka për qëllim sinqeritetin. Ne do të mësojmë pak më vonë inshallah taala se dietarët e kanë përdorur niyetin në dy kuptime.
me kuptimin për dallimin e një ibadeti nga një ibadet tjetër, ose një ibadeti nga një punë e zakonshme, dhe kështu përdoret niyeti në librat e fiqhut apo në fjalorin e fuqahave. Përdoret dhe me kuptimin sinqeritet. Këtu në këtë thënie Imam Ahmedi ka për qëllim sinqeritetin. Ka thënë yu'aliju nafsa. Ka thënë ta trajtoj këtë problem në veten e tij dhe të përpiqet që punën ta bëj të çiltër për Zotin. Të mos ketë për qëllim njerëzit me punën që bëjnë. Njëherë Imam Ahmedi ishte duke ndejur me Jezid ibn Harunin. Jezid ibn Harun është një prej dietarëve të hadithit. Dhe Jezidi transmetoi hadithin e Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu që flet për niyetin, innamal a'malu binniyat. Yahya ibn Sa'id al-Ansari, nga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, nga Alqama ibn Abi Waqqas, nga Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe Imam Ahmedi e gjoj hadithin, normalisht Imam Ahmedi e dini këtë hadith, dhe tha, ja Jezid, hadha al-khinaq, tha, o Jezid, kjo është çështja e cila ja ze grykën njeriut. Çështja e sinqeritetit është shumë e vështirë, është shumë e rëndë, dhe kjo do të jetë shqetësimi i çdo muslimani. Innamal a'malu binniyat, punët janë sipas niyetit. Si ta kuptojmë këtë fragment? Disa dietarë thonë vlefshmëria e punës është sipas niyetit. Në qoftë se njeriu e bën niyet kur fal namazin, puna quhet e vlefshme. Nëse nuk e bën niyetin, nuk i quhet e vlefshme. Kur marr abdest, nëse bën niyetin, e çon në përmend që do të marr abdest, i quhet abdesti. Në të kundërt nuk i quhet abdesti, nuk i quhet i vlefshëm. Nëse namazin për shembull e bën për Allahun, puna i quhet e pranueshme tek Allahu i lartësuar, e vlefshme dhe e pranueshme tek Allahu. E nëse nuk e bën për Allahun, puna nuk i quhet e vlefshme dhe as e pranueshme tek Allahu subhanahu wa taala. Disa dietarë të tjerë thonë përsosja e punës varet nga niyeti. Pra sipas tyre, niyeti nuk është kusht për punën, por thjesht shërben për përsosjen e punës. Ky mendim nuk është i saktë. E saktë është se niyeti është kusht për vlefshmërinë e punës. Dhe kuptimi i saktë i këtij fragmenti është kështu. Vlefshmëria e punës dhe pranimi i saj tek Allahu i lartësuar është sipas niyetit. Puna vlerësohet sipas niyetit. Vlefshmëria dhe pavlefshmëria e punës, pranimi dhe mos pranimi i saj është sipas niyetit. Ky është lajmërim. Nëse njeriu e kryen punën me niyet për Allahun subhanahu wa taala, puna quhet e vlefshme dhe e pranueshme. E nëse nuk e bën niyet, apo nuk e ka niyetin për Allahun subhanahu wa taala, puna nuk i quhet e pranueshme. Nësa fragmenti wa innama likulli imri'in ma nawa, nga çdo njeri do të arrijë me punën e tij atë që ka patur për qëllim, do të thotë se njeriu do të arrijë me punën e tij atë që ka patur për qëllim. Në qoftë se ka patur qëllim të mirë, do të marrë shpërblim për punën e tij. E nëse ka patur qëllim të keq, do të marrë dënim tek Allahu subhanahu wa taala. Njeriu arrin me punën atë që ka patur për qëllim. Fragmenti i dytë, njeriu arrin nga puna e tij atë që ka patur për qëllim. Wa innama likulli imri'in ma nawa, çdo njeri do të arrijë me punën atë që ka patur për qëllim. Nuk është përsëritje e fragmentit të parë. Se fragmenti i parë do të thotë që vlefshmëria e punës ose pavlefshmëria e saj, pranimi ose mos pranimi i punës është sipas niyetit. Sipas niyetit që e ka shtyrë njeriu ta bëjë këtë punë. Nësa fragmenti i dytë tregon se shpërblimin që arrin njeriu për punën e tij, nëse puna është e mirë, varet nga niyeti.
Ajo që arrin njeriu prej punës së tij varet nga niyeti. Në qoftë se ka niyet mirë, do të marrë shpërblim për punën tek Allahu i lartësuar. Në qoftë se ka niyet keq, nuk merr shpërblim tek Allahu i lartësuar dhe jo vetëm kjo, por merr dënim tek Allahu subhanahu wa taala. Ky është shpjegimi që ka bërë Ibn Rajab, Allahu më shëroft. Prandaj për shembull, nëse dikush bën jetë, vendos për të bërë një punë të mirë, po nuk arrin që ta kryej ato, Allahu i lartësuar ja jep shpërblimin sikur ta kishte kryer këtë punë, sepse ai ka pas vendosmërinë për ta kryer këtë punë, por nuk ka arritur për gjëra që nuk varen nga vullneti i tij, nga mundësitë e tij. Kemi një hadith të cilin e transmeton Ebu Kabsh el-Anmari, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Rajulun ataahu Allahu malan wa ilman, fahuwa ينفقه في حقه ويقوم فيه لله بحقه." Thot, njerëzit në këtë botë janë katër kategori. Kategoria e parë janë ata të cilët Allahu i lartësuar ka dhënë edhe dituri dhe pasuri. Dhe ata e shpenzojnë pasurinë sipas asaj që ka caktuar Allahu i lartësuar, duke shlyer detyrimet e pasurisë. Këta janë njerëzit e kategorisë më të lartë. Kategoria e dytë janë ata të cilët Allahu i lartësuar u ka dhënë dituri, por nuk u ka dhënë pasuri. Por këta thonë: "Law kana li malun la amiltu fihi mithla fulan, fa huwa bi niyyati wa ajruhu ma sawa." Thot, po të kisha pasuri, do të punoja ashtu sikur se filani. Ky njeri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të arrijë njësoj sikur se i pari, do të jetë në gradën e tij dhe do të marrë shpërblim si puna e tij. Pra niyeti ka të bëjnë shumë. Dhe nga ana tjetër, kategoria e tretë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është njëri që Allahu i lartësuar i ka dhënë pasuri dhe nuk i ka dhënë dituri. Ai nuk e respekton detyrimin që ka karshi Allahut të lartësuar. Nuk e jep zeqatën e pasurisë, nuk ruan lidhjet me fisin, nuk i bën mirë fisit me pasurinë që i ka dhënë Allahu i lartësuar. Dhe e shpenzon pasurinë haram. Ky njeri është në gradën më të ulët. Kategoria e katërt është një njeri i cili nuk i është dhënë as dituri dhe as pasuri. Por thot, po të kisha pasuri, do të bëja si filani për atë kategorisë së tretë. Nuk do i bëja zeqat dhe e shpenzoja pasurinë haram. Edhe ky do të jetë në shkallën e atij të kategorisë së tretë, do të marrë gjunah si puna e tij, edhe pse nuk e kryen gjunahin, edhe pse nuk i bën gjunah që i bën ai treti, sepse këtë niyet ka pas. Atëherë, njeriu me punën e tij arrin atë që ka patur për niyet. Çdo njeri me punën e vet do të arrijë atë që ka patur niyet. Puna vlerësohet sipas niyetit. Dhe njeriu arrin me punën e tij atë që ka patur niyet. Dietarët e kanë përdorur niyetin në librat e tyre me dy kuptime. Kuptimi i parë është për dallimin e ibadetit nga zakonet dhe për dallimin e një ibadeti nga ibadet tjetër. Me këtë kuptim, niyetin e përdorin fuqahat për të dalluar agjërimin nga dieta
e cila nuk bëhet me niyet për Zotin subhanahu wa taala, duhet niyet. Për dalluar abdestin nga larja e gjymtyrëve të trupit për freskim apo thjesht për pastrimin e trupit, shërben niyeti. Për dallimin e guslit nga larja e trupit për freskim apo pastrimin e trupit, nevojitet niyeti. Niyeti ndan atëherë guslin, që është një ibadet që bëhet për Allahun, nga larja e trupit për freskim ose për pastrim. E kështu me radhë me fjalë. Për dallimin e ibadeteve nga njëra tjetra nevojitet niyeti. Për shembull, për dallimin e namazit farz nga namazi nafile nevojitet niyeti. Nëse njeriu fal dy rekat namaz në kohën e sabahut dhe nuk çon në përmend se çfarë do fal, farzin apo sunetet, nuk i quhet për farz. Sepse që të quhet farz duhet të bëjë niyetin për farz. Pra ajo që dallon punën farz nga puna nafile është niyeti. Ajo që dallon një namaz nga një namaz tjetër është niyeti. Çohet një person për të falur. Fal në kohën e drekës 4 rekate, por i fal me niyetin për ikindi, harron. Ky namaz do të quhet nafile, nuk i quhet drek. Drekën duhet ta fal, sepse në fakt nuk e ka falur. Ky namaz nuk i quhet për drek se ka bën niyetin për drekën. Atëherë niyeti shërben për dallimin e një ibadeti nga një ibadet tjetër, por dhe për dallimin e ibadeteve nga punët e zakonshme. Me këtë kuptim e kanë përdorur fuqahat niyetin. Kuptimi i dytë është përdorimi i niyetit me kuptimin sinqeritet. Dhe në fakt, në librat e hershëm dhe në fjalorin e dietarëve të selefëve, niyeti është përdorur me këtë kuptim, me kuptimin sinqeritet. Ibn Abi Dunya, Allahu mëshiroft, ka bërë një libër që e titullon Kitabul Ikhlasi wan Niyya, libri i sinqeritetit dhe i niyetit. Në këtë libër ka sjell hadithe dhe gjurmë të parëve të këtij ummeti, të cilat flasin për niyetin, për sinqeritetin. Me këtë kuptim niyeti do thotë se çfarë ka për qëllim njeriu me punën që bën? Ka për qëllim Allahun, të vetëm pa shok, apo Allahun dhe diçka tjetër, apo diçka tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Nëse njeriu e bën punën për Allahun e lartësuar, do të marrë problem tek Zoti. E nëse nuk e bën punën për Allahun, puna nuk i quhet tek Allahu. Nuk merr problem tek Zoti subhanahu wa taala. Ky është kuptimi. Dhe në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam niyeti përdoret me këtë kuptim. Edhe në Kur'an, ndoshta me fjalë të tjera, është fol për këtë kuptim. Në Kur'an, Allahu lartësuar ka përdorur fjalën irade, dëshirën. Çfarë dëshiron njeriu me punën që kryen? Për shembull, Allahu thot minkum men yuridu ad-dunya wa minkum men yuridu al-akhirah. Ka për ju që duan dynjan dhe ka për ju që duan ahiretin. Turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Po ashtu Allahu lartësuar thot, ju doni kënaqësitë e kësaj bote, por Allahu lartësuar do ahiretin. Ju doni me punët tuaja kënaqësitë e ahiretit, por Allah kënaqësitë e dynjas, por Allahu dëshiron ahiretin. Allahu lartësuar gjithashtu thot në Kur'an: "Men kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fi al-akhirati min nasib." Kush dëshiron me punën që kryen shpërblimin e ahiretit,
Ne thot Allahu i lartësuar, aleikum selam, do t'ja japim atij shpërblimin dhe do t'ja shtojmë. Ndërsa kush ka për qëllim me punën që bën dynjan, ne do t'i japim atij për dynjas. Atë që dëshirojmë ne. Dhe ai sa dëshirojmë ne, siç kuptohet nga një ajet tjetër, por ai nuk do të ketë pjesë në ahiret. Kush i kryen ibadetet për Allahun, duke dëshiruar Zotin, duke dëshiruar shpërblimin e ahiretit, Allahu i lartësuar ja pranon punët dhe Allahu i lartësuar ja shton khairin, mirësinë dhe shpërblimin. E kush i kryen punët për dynjan, për kënaqësitë e kësaj bote, nuk ka shpërblim tek Allah. Nuk ka pjesë në botën tjetër. Dhe Allahu do t'i jap për gjërave që dëshiron, ai sa dëshiron subhanahu wa taala. Ai sa t'i caktuar për ta. Prandaj në ajetin e surës Isra, Allahu i lartësuar thot: "Men kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid." ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Kush dëshiron me punët e tij kënaqësitë e këtushme, kënaqësitë e përshpejtuara të kësaj bote, ne thot do t'i japim atij prej kënaqësive të kësaj bote sa të dëshirojmë dhe për këtë dëshirojmë ne. E pastaj do ta çojmë në zjarrin e xhehenemit, ku do të vuaj dënimin i nënshtruar dhe i poshtruar. Allahu na ruaj prej tij. Në surën Hud, Allahu i lartësuar thot: "Men kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wa habita ma sana'u fiha." وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kush dëshiron jetën e kësaj bote dhe stolitë e saj, ne thot do t'i japim atë që kërkon. Ne do t'u përmbushim ato që kërkojnë punët e tyre në këtë botë. Shpërblimin e punëve të tyre në këtë botë. Por këta njerëz nuk do të kenë gjë tjetër në ahiret veç se zjarri. Aty do të zhversohen gjitha punët. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dhe gjitha ato të cilat i kanë punuar do të quhen të pavlefshme. Kush i kryen punët për dynja, duke mos patur për qëllim shpërblimin e Zotit, shpërblimin e ahiretit, Allahu lërësot do t'i jap atë që kërkon në këtë botë nëse dëshiron dhe për ata që dëshirojnë, që këtë dëshiron Zoti. Por këta njerëz nuk do të kenë pjesë në ahiret. Nuk do të kenë as pak shpërblim në ahiret. Allahu do t'u asgjësoj punët. Ka shumë njerëz të cilët i kryejnë ibadetet për të mirat e kësaj bote. Nuk shpresojnë shpërblimin e Allahut dhe në ahiret. Këta njerëz janë munafik, padyshim, se është e pamundur që njeriu të kryej namazin, agjërimin dhe ibadetet e tjera duke mos pat as pak për qëllim shpërblimin e Zotit në ahiret. E megjithatë të jetë musliman. Kjo është e pamundur. Ky njeri nuk mund të jetë vetëm munafik. Njeri i dal nga feja. Po ashtu Allahu lartësuar thotë: "Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha." Mos i përze, mos i dëbo ata të cilët i luten Zotit të tyre mëngjes e mbrëmje, duke synuar fytyrën e Zotit, duke dash fytyrën e Allah. Të gjitha këto ajete pra vëllezër, është përdorur fjala dëshirë me kuptimin që njeriu të kryej punët për Allahun, duke dëshiruar Allahun, duke dëshiruar shpërblimin e Zotit subhanahu wa taala. Dhe ky është kuptimi i sinqeritetit. Ky është kuptimi me të cilin është përdorur fjala niyet në hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është përsëritur mjaft hadithe një fakt i tillë dhe në thënjet e të parëve të këtij ummeti. Për sinqeritetin në Kur'an përdoret dhe fjala ibtigha.
Për shembull Allahu ka thënë illa ibtigha wajhi rabbihil a'la. Ai nuk i bën shpenzimet për duke i kthyer nderin dikujt që i ka bërë nder, por ai e bën vetë duke synuar, duke kërkuar fytyrën e Zotit të tij më të lartit, pra duke kërkuar shpërblimin e Allahut të lartësuar. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an, nuk ka mirësi në shumë prej bisedave të tyre të fshehta, përveç atyre që urdhrojnë për të dhënë sadaka, për të bërë mirë, ose për të përmirësuar lidhjet mes njerëzve. Kush i bën këto gjëra? Duke synuar shpërblimin dhe kënaqësinë e Allahut të lartësuar, ne thot Allahu do t'u japim shpërblim të madh. Edhe në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është përdorur fjala niyet me kuptimin sinqeritet. Për shembull, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë yuhsharu an-nasu ala niyatihim. Njerëzit do të tubohen sipas nijeteve të tyre. I sinqerti me të sinqertët, hipokriti me hipokritët. Kush ka qenë i sinqert do të çohet ditën e gjykimit i sinqert. Kush ka qenë syefajsor, ashtu ka për të çuar për të ringjallur në botën tjetër. Innama yub'athu an-nasu ala niyatihim. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë njerëzit do të ringjallen sipas nijeteve të tyre. Të parët e këtij ummeti kanë fol shumë për niyetin me këtë kuptim. Yahya ibn Abi Kathir, Allahu mëshiroft, ka thënë ta'allamu an-niyya fa inna an-niyyata ablaghu min al-amal. Ka thënë mësojeni niyetin, se çështja e niyetit është më e rëndësishme se sa e punës. Dhe niyeti bën që njeriu të arrijë një gradë që nuk arrin me punën e tij. Nëse njeriu ka vullnet hekur për të bërë punë të mira, Allahu i lartësuar i jep shpërblim për gjithë ato punë për të cilat ka patur qëllim dhe vendosmëri që t'i kryente, edhe nëse nuk i kryen. Për punë të mira. Sipas niyetit sinqeritet do të jepet shpërblimi njeriu. Dy rob falen namaz. Njëri është plotësisht i kushtuar ndaj Allahut, ndërsa tjetri është i pavëmendshëm. Padyshim që diferenca mes tyre është shumë e madhe. Mund të jetë si diferenca ndërmjet qiellit dhe tokës. Në herën e kaluar përmenda faktin se sahabët kanë thënë Ebu Bekri nuk ka kalon të shokëve të tjerë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me më shumë namaz apo ibadete, por me diçka që e kishte në zemrën e tij, domethënë me sinqeritetin, me dashurinë e madhe që kishte për Allahun subhanahu wa taala. S'ka dyshim që Ebu Bekri garanton veprimin e punëve të mira, por ama ajo që i ngrinte Ebu Bekri radhiyallahu anhu ishte sinqeriteti, puna e zemrës. Sufjani ka thënë ma alashtu shay'an ashadda alayya min niyyati innaha tataqallabu alayya. Nuk kam trajtuar diçka më të vështirë për nefsin tim, ka thënë, se sa niyeti, sepse niyeti më rrotullohet, më përzihet. Trajtimi i niyetit është çështja më e vështirë, sepse nefsi nuk ka pjesë në një punë që bëhet me sinqeritet për Allahun subhanahu wa taala. Nefsi kërkon famë, kërkon pasuri, kërkon lavdrata, kërkon emër të mirë, kërkon vlerësim. Të gjitha këto gjëra e gërviqin ose bën që punat mos jetë sinqert. Në mënyrë që njeriu ta bëj punën sinqert, duhet që të zhvishet nga qëllime të tilla. Duhet që të pastroj veten nga qëllime të tilla, dhe kjo është shumë e vështirë. Yusuf ibn Asbat ka thënë takhlisu an-niyyati min fasadiha ashaddu 'ala al-'amilin min tul al-ijtihad. Ka thënë pastrimi i niyetit për gjërave të cilat e bëjnë të pavlefshëm është më e vështirë për punuesit, për besimtarët që bëjnë ibadet, se sa
angazhimi dhe lodhja në kryerjen e ibadeteve. Mutarrif ibn Abdullah thot, salahul qalbi bi salahil amal, wa salahul amali bi salahin niyya. Ka thënë zemra përmirësohet duke përmirësuar punët. Dhe punët përmirësohen me rregullimin e nijetit. S'mund të rregullojë njeriu punët pa rregulluar nijetin. Dhe nuk mund të rregullohet njeriu zemra, të ndreqet zemra, të përmirësohet zemra pa rregullimin e punëve. Abdullah ibn Mubarak, Allahu mëshiroft, thot: "Rubba amalin saghir tu'azzimuhu an-niyya, wa rubba amalin kabir tusaghiruhu an-niyya." Ka punë të vogla, të cilat i bëjnë të mëdha niyeti. Niyeti i bën të mëdha. Dhe ka punë të madhe që e bën të vogël niyeti. Subhanallah. Mund të bëjë njeriu një punë të vogël, por nëse e kryen për Allahun, i quhet e madhe tek Allahu. Nga ana tjetër, njeriu mund të bëjë një punë të madhe, por nëse nuk e kryen për Allahun, nuk i quhet gjë tek Zoti subhanahu wa taala. Ose për shembull, njeriu mund kryej një punë të madhe, po ta krahasosh me sinqeritetin që ka njeriu që kryen një punë të vogël, ajo punë mund të quhet e vogël. Pse? Sepse ka sinqeritetin shumë të vogël. Ka shumë pak sinqeritet. Qala al-Fudayl, "Innama yuridu Allahu minka niyyataka wa iradatak." Allahu lëshohet do prej teje niyetin dhe dëshirën, synimin tan. Çfarë do Allahu prej nesh? Do niyetin, do sinqeritetin, do synimin, që ne të synojmë atë, ne t'i kushtohemi atij, t'i drejtohemi atij me punën që bëjmë. Dhe kjo çështje vëllezër nuk zgjidhet thjesht duke lexuar, thjesht duke dëgjuar, absolutisht. Kjo zgjidhet me përpjekje, me angazhim, me trajtim. Ndodh që njeriu të kryej punën, mendon se është i sinqert dhe mund të mos jetë i sinqert. Prandaj ka thënë Sufjan al-Thauri, nuk kam trajtuar diçka më të vështirë se sa çështja e niyetit. Imam Ahmedi ka thënë, kjo është ajo që të zë grykën, ka thënë çështja e niyetit. Fudhejli ka thënë, Allahu lëshohet do prej teje niyetin dhe sinqeritetin. Se vëmendja, kushtimi ndaj Allahut, drejtimi karshi Zotit subhanahu wa taala kur kryen ibadetin, kur bën namazin, është shpirti i ibadetit. Kjo është ajo që kërkon Allahu lëshuar prej nesh. Dhe këtu duhet përqendrohemi fort. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj ka përmendur hijretin. Ka thënë: "Femen kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih." Kush e bën hijretin për Allahun dhe të dërguarin e tij, kush e bën hijretin për tek Allahu dhe në rrugë të dërguarit të tij, hijreti do t'i quhet për tek Allahu dhe i dërguari i tij. E kush e bën hijretin për të arritur një plaç të kësaj bote, apo për të martuar me një grua, ai do të arrijë atë që ka patur për qëllim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur hijretin si shembull. Hijreti është një prej punëve të mira. Është një prej punëve të rëndësishme. Dhe me hijretin njeriu do të arrijë atë që ka patur për qëllim. Po kështu janë dhe punët e tjera, si xhihadi, haxhi, kërkimi dijes, davja e tjera. Çfarë ketë për qëllim njeriu me to, atë ka për të arritur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush e bën hijretin për tek Allahu dhe dërguari i tij, hijreti do t'i quhet për tek Allahu dhe në rrugë të dërguarit të tij. Kush e bën hijretin si dashuri për dashurinë që ka për Allahun dhe dërguarin e Zotit, hijreti është përfshirë nga vendi i kufrit për në vendin islam. Kush e bën hijretin me dashuri për Allahun dhe dërguarin e Zotit, për zbatuar fenë e Zotit, për të mësuar fenë e Allahut të lartësuar, për t'ju krijuar mundësie që zbatojnë me diri fenë e Allahut të lartësuar, ky njeriu do të quhet shpërblim hijreti në rrugë të Allahut dhe do të marrë shpërblimin e hijretit tek Allahu i lartësuar. Ndërsa ai që e bën hijretin shpërngulet nga një vend në një vend tjetër për kushte më të mira, për shembull, jo për Allahun dhe në rrugë të dërguarit të tij, po për kushte më të mira, për më shumë pasuri për shembull, për të martuar me një grua.
çfarë do të arrijë? Do të arrijë atë që ka pasur për qëllim, nëse dëshiron Allahu. Dhe ai sa dëshiroj Zoti. Sepse këtë kufizim nga e marrim ne, e marrim nga ajeti i Kuranit ku thotë Ajjalna lehu ma nasha'u liman nurid. Ne do t'i japim kënaqësitë e kësaj bote atij që dëshirojmë, ai sa dëshirojmë dhe për këtë dëshirojmë, thot Allahu i lartësuar. Nëse njeriu e bën hijretin për të arritur një kënaqësi të kësaj bote, Allahu i lartësuar do t'i jap ai sa do të dëshirojë. Dhe nëse dëshiron, se ndoshta Zoti e prijon prej saj. Po ky njeri nuk ka shpërblim për hijretin e tij tek Allahu. Se nuk e ka bërë hijretin për Zotin subhanahu wa taala. Atëherë nëse njeriu e bën hijretin për një qëllim për të arritur diçka për kësaj bote, s'do ketë shpërblim tek Allahu i lartësuar. Ndërsa atë që ka pasur qëllim për kësaj bote, mund të arrijë dhe mund të mos arrijë. Nëse Zoti ka caktuar që të arrijë, do të arrijë. Në të kundërt nuk ka për të arritur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, "Men kanat al-akhiratu hamma, ja'ala Allahu shamla, wa ja'ala ghinahu fi qalbi, wa atatu ad-dunya wa hiya raghima." Kush ka për qëllim, kush ka niyet ahiretin, Allahu i lartësuar do ta bëjë të orientuar. Allahu subhanahu wa taala do t'i jap kënaqësi dhe lumturi në zemër dhe do të bëjë që dynjaja t'i vijë në shkrim. Do të jetoj krenar dhe dynjaja do t'i vinë. Ai sa ka caktuar Allahu për ta, se njeriu s'do të arrijë për dynjën më tepër se çfarë i ka caktuar Zoti. Ka për të arritur vetëm ai sa i ka caktuar Allahu. Kush ka për qëllim, thot pastaj, dynjan, Allahu i lartësuar do ta bëjë të çorientuar. Dhe njerëzit e dynjas nuk dinë çfarë të bëjnë dhe çfarë të lënë. Kujt ja plotësojnë dëshirën dhe kujt mos ja plotësojnë dëshirën. Dhe Allahu do ta vendosë varfërinë mes, domethënë para syve të tij. Nuk ka për t'i ardhur prej dynjas vetëse ajo që është caktuar për ta. Atëherë kush është ndryshimi mes atij që i bën punët për Allahun dhe atij që niyetën e ka për dynjan? Ndryshimi është se ai që i bën punë për Allahun jeton krenar, jeton i lumtur dhe i qetë, dhe dynjaja i vjen e nënshtruar. Ndërsa ai që i bën punët për dynja do të jetojë i poshtruar, i çorientuar dhe i çoroditur dhe nuk do t'i vinë për dynjas veç ajo që është caktuar për ta. As pak më tepër. Ç'është hijreti? Hijreti është përngulja nga vendi i kufrit për në vendin islam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ta nënvlerësuar hijretin e atij që e kryen për një kënaqësi të kësaj bote, ka thënë fe hijretuhu ila ma hajara ilay. Hijreti do t'i quhet për atë që e ka bërë. Pra s'ka përmendur se do të arrijë për shembull martesën me gruan që shpërngullet për të martuar me të, apo kënaqësinë e dynjas që synon, por për në vlerësim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë do të arrijë atë që ka patur, atë për cilën e ka bërë hijretin. Hijreti, siç e thash, do të thotë që njeriu të shpërngullet nga vendi i kufrit për në vendin islam. Kemi 3 lloje hijreti. Hijreti i një vendi për një vend tjetër, lënia e një vendi për një vend tjetër, hijreti i punëve të këqija dhe hijreti i njeriu të keq. E të flasim për hijretin e parë, llojin e parë të hijretit. Hijreti nga një vend për një vend tjetër. Në qoftë se muslimani nuk arrit zbatoj fenë islame në një vend, të kryejë detyrat fetare, të shfaqë islamin, ai e ka detyrë që shpërngullet nga ky vend për në një vend islam, ku arrin të shfaqë islamin dhe të kryejë lirshëm detyrat fetare. Këtë e ka detyrë dhe nëse nuk e bën,
e vdes në këtë gjendje, vdes i zullumqar. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu awalam taku ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Ata të cilëve u marrin shpirtin me lajket si zullumqar, u thonë ku keni qenë? Thonë ne kemi qenë të shtypur në tokë. U thuhet, a nuk ishte toka Allahut e gjerë që të bën të hijret në të? Përfundimi i këtyre njerëzve do të jetë zjarri i xhehenemit. Dhe sa përfundimi i keq është ai. Aleikum selam. Atëherë nëse njeriu është i shtypur, nuk arrin të zbatojë detyrat fetare të shfaqë Islamin, dhe nuk bën hijret, quhet zullumqar. Nëse ka mundësi të bëj hijret, e nëse nuk ka mundësi të bëj hijret, është i justifikuar. Nëse njeriu arrit të shfaqë Islamin, sikurse në Shqipëri, të kryejë detyrat fetare, nuk e ka detyrë të bëjë hijret, por ama është e pëlqyeshme që të bëjë hijret nga vendi i kufrit për një vend islam. Vetë do të kemi parasysh, në qoftë se rrezikon fenë vet, në vendin ku ka pranuar Islamin, ku ndodhet, siç jemi ne këtu në Shqipëri, apo rrezikon pasardhësit e tij, ka frikë se mos pasardhësit e tij lëshojnë fenë e Allahut apo prishin, atëherë i del detyrë që të bëj plan për të shpërngulur në një vend islam, në mënyrë që shpëtoj veten dhe pasardhësit e tij nga asimilimi nga kufri. Pra kjo varet, nëse ekziston rreziku, nëse nuk ka rrezik, atëherë nuk e ka detyrë që të bëjnë hijret. Pse? Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dërguar një ushtri, i ka treguar rregullat se çfarë duhet ndiqet dhe pastaj ka thënë nëse pranojnë Islamin, kërkoj për tyre që të bëjnë hijret. Nëse nuk bëjnë hijret, thuaj që do të jenë si beduinët që kanë pranuar Islamin, por ama nuk do të kenë pjesë prej plaçkës, prej arkës së shtetit islam, plaçkës së marrë prej qafirave pa luftë. Ka thënë Imam Shafi'i rahimahullahu taala, ky hadith tregon se kush pranon fenë islame në një vend jo islam, nëse ka mundësi të shfaqë Islamin dhe zbatojë detyrat fetare, pa pengesë, nuk e ka detyrë që të bëjnë hijret, por ama hijreti në të drejtën e tij është i pëlqyeshëm. Nëse nuk ka mundësi të zbatojë Islamin dhe ka mundësi të bëjë hijret, e ka detyrë të bëjë hijret, siç e përmenda pak më parë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ana bari'un min kulli muslimin yuqimu bayna adhhuril mushrikin." Ka thënë, unë jam i pastër për çdo muslimani, jam larg çdo muslimani që jeton ndërmjet kafirave. Mirë, po kjo flet për rastin kur nuk ka mundësi që të shfaqet dhe zbatojë fenë islame. Muslimanët e kanë pas detyrë fillimisht që të bënë hijret nga Mekka në Medinë, se ishin të shtypur në Mekë dhe në Medinë po formohej shteti islam. Edhe kush nuk bënte hijret quhej zullumqar. Më pas kur shirua Mekka, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, dhe do ta përmendim hadithin pak më pas në një mësim të ardhshëm inshallah taala, la hijrata ba'da al-fath, walakin jihadun wa niyya. Ka thënë nuk ka hijret më pas lirimit të Mekës, por jihad edhe niyet. Mirë, po kjo nuk do të thotë se rregulli i hijretit është abroguar. Nuk është kështu. Do të ketë hijret për sa kohë që muslimani nuk arrin që të zbatojë fenë islame. Do të bëjë hijret prej një vendi ku nuk arrin të zbatojë islamin dhe të shfaqë islamin për një vend tjetër ku arrin të shfaqë islamin dhe të zbatojë detyrat fetare. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtetë: "La tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tawba, wa la tanqati'u at-tawbatu hatta yatlu'a ash-shamsu min maghribiha." Ka thënë nuk do të ndërpritet hijreti derisa të ndërpritet tawbja. Dhe nuk do të ndërpritet tawbja derisa të lind dielli nga perëndimi i tij, që do thotë se hijreti është në fuqi.
Kur bëhet detyrë hijreti, besimtari duhet bëjnë hijret, mos jepet pas pasurisë, të afërmve, vendit, edhe të lë hijretin. Sepse nëse e lë hijretin në një rast të tillë, quhet gjunahqar, quhet zullumqar, Allahu na ruaj. Nëse vdes në këtë gjendje, ka për të vdekur në një gjendje të mjerueshme, të trishtueshme, shumë të keqe, siç përmendet në ajetin e surës An-Nisa. Po hijreti, shpërngulja nga një vend islam për në një vend kufri, a lejohet apo jo? Përgjigjja është parimisht nuk lejohet. Sepse duhet ndodhte kundërta, nga vendi i kufrit shkosh në vendin islam. Por lejohet si përjashtim me disa kushte. Kushti i parë është që njeriu të ketë dije fetare për të mos rënë pre e dyshimeve që hedhin kafirat. Kushti i dytë është që të ketë devocion fetar për të frenuar veten e tij nga haramat. Sepse dihet që në vendet e kufrit haramet bëhen haptazi. Dëshirat plotësohen haptazi dhe sheshazi. Për të ruajtur njeriu veten e vet, për të frenuar veten nga haramet, duhet që të jetë i devotshëm. Kushti i tretë është që ta ketë nevojshme vajtjen në një vend të tillë. Për shembull, shkon për të mësuar një zanat për një kohë të kufizuar, ose shkon për tregti për një kohë të kufizuar. Disa dietar përmendin edhe një kusht tjetër që të qëndrojë sa ka nevojë dhe pastaj të kthehet në vendin islam. Për vendin tonë, faktikisht shumica e njerëzve në Shqipëri nuk janë muslimanë. Dhe në këtë kuptim ne nuk jemi në një vend islam, por ama duhet kemi parasysh se prirja për të kapur njerëzit për islamin këtu është më e madhe, për pranimin dhe zbatimin e islamit është më e madhe se sa në vendet perëndimore. Po të marrim parasysh njerëzit si shqiptar, sepse në perëndim ata të cilët frekuentojnë më së shumti xhamiat dhe zbatojnë rregullat e fesë islame, janë refugjatët. Janë njerëzit e vendeve islame të cilët janë shpërngulur në ato vende për punë. Pra, po ta shohim në këtë mënyrë, vërejmë se prirja e shqiptarëve në Shqipëri për të pranuar islamin dhe për të zbatuar atë është më e madhe, duke pas parasysh dhe faktin se ne kemi trashëgimi islame dhe paraardhësit tonë kanë qenë muslimanë. Përveç kësaj, ka zona në Shqipëri të cilat janë me shumicë muslimanësh, ka qytete ose fshatra, edhe pse shumica e shqiptarëve, po ta marrë Shqipërinë total, nuk janë është shumicë jo muslimanësh, por ama ka zona ku ka shumicë muslimanësh. Ka fshatra, ka qytete në të cilat muslimanët përbëjnë shumicë, që besojnë Allahun dhe ditën e gjykimit, bëjnë agjërim e kështu me radhë. Tjetër, edhe pse, domethënë, njerëzit në Shqipëri në shumicë nuk e besojnë ditën e gjykimit, kanë prirje që të njohin islamin, të zbatojnë islamin. Dhe zgjohet dëshira e njerëzve, domethënë, në vazhdimsi zgjimi i dëshirës së njerëzve për mësimin e islamit dhe zbatimin e tij është në rritje. Prandaj themi se qëndrimi në këtë vend është më mirë se sa në vendet e perëndimit. Por s'ka dyshim, po të krahasojmë vendin tonë me vendet islame janë shumë më mirë. Dhe rekomandohet që muslimani të shohë mundësit për të vendosur në një vend islam, ku vetë dhe familja e tij e zbatojnë më mirë, më lirshëm fenë islame. Dhe nuk ka rrezik për pasardhësit, alhamdulillah. Po, tani do e mbyllim. Kam mbetur dy llojet e tjera të hijretit, do të flasim për to në herën tjetër inshallah taala, pse do të flasim për punët e tjera, lutem Allahun na çojë të bëjë dobishme këtë që dëgjojmë, alhamdulillah rabbil alamin, thirrë ezan inshallah.